Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Qepa mund t'ju shpëtoj jetën, ja disa nga përfitimet e saj. Qepët janë në perime shumë të rëndësishme në shëndet dhe organizët. Ato janë të pasur me fiber, kalium, kalcium, por edhe me vitamina të rëndësishme për shëndetin nervor. Në këtë video do të mësoni për vlera dhe vitamina dhe minerale që gjendet e qepa për sistemi nervor shëndetsor dhe për imunitetin si pas e lëtë Vitamina C për sistemi nervor Vitamina C që gjendet e qepa ndihmon në funksionin e nervave. Kjo vitamin aktivizoni enzima që nëzisin prodhimin e neropineferinës një substancë dubishme për komunikimin qelizor. Kjo substancë mba në kontrol orën e brunçme, funksionin e trurit dhe vëmëndjen. Një filxan qaj me qep të prerë për mba 118 mg vitaminë C. Vitamina B6 për shëndetin nervorë. Konsumi i qepës ndihmon në marrjen e sasive të domosdoshme të vitaminës B6, e cila përdoret për metabolizimin e glukozës, që është një burim kryesor i energjisë për qelizat nervore. Ajo gjithashtu ndihmon në prodhimin e serotoninës dhe dopaminës, dy substanca përfshirë fort në komunikimin nervor dhe në shëndetin mendor. Mungesa e kësaj vitamine shkakton probleme nervore, shqetësime emocionale, depresion dhe konfuzion. Një filxhan çaji me qep të prera përmban 192 mikrogram vitaminë B6 ose 15% të dozës ditore të rekomanduar të kësaj vitamine. Mangani të qepët është e mirë për nervat, kujtesën, sistemi nervor dhe trurin në përgjësi. Konsumi një filxan qaj me qep arrit nivelin e manganit me 206 mikrogram ose 11% të dozës ditore dhe 9% për meshkujt. Qepët mund t'i hani të freskta duke i përfshirë në receta në paninë e salat, të ndryshme dhe tjera. Nëse ju pëlqenë të ka urdisura, mund të bëni atë në temperaturë të ullët dhe i qepët të karamelizohen. Më pas mund t'i përdoni në mbushje të shpendve të mishit të gjevës të ndryshme dhe tjera. Qepët mund t'i pishni me kungull dhe t'i spërkasni me kopër për uzmarin të freskë dhe vaj u për të marrë vlerat dhe tyre për shëndetin t'uaj. Qepa dhe hudra janë në elementët kryesor të kuzhinës. Shumica e gatimeve ka nevoj për qep dhe për hudrë, për një shie më të mirë dhe më të veçan. Qepët jo vetëm që api një aromë të shkëllqyër ushqimit, por gjithashtu janë edhe më të shëndetshme. Në këtë video do të rëndisim përfitimet kryesore që do të mërni nga qepa si pas e lthlaj. Nëse preferoni të mos mërni e shumë bakterie të dëmshme në trupin të uaj, konsumoni qepën vazhdimisht. Gjithashtu, qepët përmbajnë në fiber probiotike të cilat janë të mira për shëndetin e zorve. Ato mbajnë të shëndeshëm florën e zorve të uaj dhe regullojnë në nivelin e bakterieve. Qepët ndihmojnë gjithashtu edhe të stimulojnë në rritjen e elementve bakterjeve të mira në shtypjen e barkut që nuk dëmtoj në zorën tuaja. Qepët janë të mira për shëndetin e zemrës. Ka pasur disa studime në bje efektin e qepës në gjakun tuaj. Këto studime ka në të reguar se konsumi qepës të regullisht mund të ullë reziku e mpiksis e gjakut, përveç kësaj pa dyshim që nuk ka kolesterol në qepë dhe ato shpesh ka në edhe një aromë të ndryshme. Pra është të rëndësishme që të ashtoni qepë në djedën të uaj ushqimore për të marë këto përfitimet të lartë përmëndurat. Studimet ka në të rëguar se Efektet që do të marë qepa në trupin të uaj janë të mira dhe për personat që vuajnë nga problemet e diabetit. Qepa mund të konsumohet vazhdimisht në djedët të uaj ushqimore për të rritur efektet e saj që di bërse për trupin të uaj. Qepa e mbanem një shkencor Alium Chroma i përket familjes që bën pjesë edhe hudhra dhe preshi. Banorët të cilat e kanë përdorur qepën kanë përfituar ndjeshëm nga të mira dhe vlerat dhe saj në shëndetin e tyre. Kështu qepa mund të cilësohet si një nga perimet më të rëndësishme, që nuk duhet i mungoj i kuzhinë suaj, për shkak edhe të benefite dhe vlerave të larta që ajo i ofronë. Qepa është e pasur me polifenole dhe flavonoide, Ato ka në një larmi të madhe të këtyre përbërsve edhe në varësit të lojtë të tyre. Në përgjësi, qepa e kuqe është nga më të konsumuarat sot më sot edhe për shkak të vlerave të sajtë të rëndësishme. Gjithashtu, edhe qepa e bardë përmban vlerat të mira për shëndetin tuaj. Këto substanca që gjendën të qepa janë një zakonisht të mira për të maksimizuar përfitime shëndecore, sidomos me konsumin e ushqimeve një qep gjithashtu mund t'i ofrojë trupit shumë vlera të rëndësishme. Qepët ndihmojnë në uljen e sheqerit dhe këshillohen të përfshihen në dietën ushqimore të personave që vuajnë nga diabeti. Qepët ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit, në vend të ilaçeve dhe efekteve të shumta anësore, qepën mund ta shtoni në, në dietën tuaj për të mbajtur nën kontroll edhe luhatjet të forta të yndyrnave. Por kjo nuk do të thotë se duhet të iq iqni dorë nga përdorimi recetave nga mjekur bakterjet e dëmshme që i në trupin e njeri jut janë në problemi organizmit dhe do ju bëjnë të ndjeni më keqë, që e pëndikojnë pozitivisht në aspën bronkjale dhe në pagjumësi. Ajo ka një përbërës të shqufuri dhe kërcetinës, dy nga antioksidantët që reduktojnë efektet e toksinave në trup. Qepët janë të pasur me vitaminën A, vitaminën B, si dhe minerale si që është potasiumi, kalciumi, fosfori, seleni dhe sodiumi. Varjetet i kuqi qepës është i një orë dhe theksuar për vetitet i antibakteriale. Nëse për typ një qep të freskët për 3 minuta, do të ndihmoni në eliminimin e bakterjeve të gojës uaj. Gjithashtu, qepët e të mbajnë në nivellet të mira qarkullimin e gjakut, duke parandaluar kështu më piksje. Olimi gjakut zvogëlon mundësin e goditjeve në zemër dhe në tru. Në rast të vtohjes, një got me lëngë qepë të përzjerë me mjalt, është një përbërës i veçan që mund të shtoje në djedën tuaj, uaj, pranda edhe përfshirja e tyre në shëndet për shumë e rëndësishme. Një përdorim tjetër i qepës është edhe për qëllime kozmetike mund të habiteni por një përzjeri e uthullës së bardhë me lëngu në qepës, mund të zgjithë edhe pucrat e lëkurës. Spitali Andreson, hospital dhe Tumor Institut kanë arritur të veqojnë që nga qepa është një substancë e me një veprim tja zakonë shumë këndër njësër problemesh. Cilësia e mrekullu është me qepës, i venë duke dhe profesor Viktor Grenwich, i cili zbuloj për e er të parë për komunitetin shkendësor në dërkomtar, se që ishte aftë të kompeson të dëmtimet që vini edhe nga indyra e tepër në gjakun të uaj. Që mund tje në një nga përbërsit më të mirë për djetën të uaj ushimore, andaj përfshirja e tyre drejt për së drejti në të është një nga vlerat më të rëndësishme që mund bëni të bëni shëndetit. Të bitë e saja në vërtet të veçanta, që është shumë e pasur me oligo element si sulfuri, potasumë i magnezi, flori, kalciumi, fosfori, madje dhe me vitaminat të ndryshme. Enzimat që ka në qepët e bëjnë atë një diuretik, përfitues dhe tonifikues për aparatin tretës, normalizojnë në florën intestinale dhe pengojnë gjithashtu rritje në substancave toksike në trupin tuaj, të cila ndikojnë në shfaqe në njësër problemesh. Lëngu i qepës me pak mjaltë është një përbërje e mirë në përmirësimin e rrugve respiratore. Ju mund të bëni gjithashtu gargar me lëngu në qepës në rrasë se keni dhimbje grykësh. Përdorimi i qepës është shumë i prapur edhe në industrinë e kozmetikës. Qepët për majnë sulfur, këj fundit nëzit prodhimin e kolagenit dhe stimulon rritjen e flokut dhe pastron fytyrën dhe aknet. Qepët një gjithashtu si një afrodizjak shumë i mirë në këtë video do të përdorim të gjitha përfitimet e saj. A të mund të përdorni si lehtës dhimbjeve të veshit. Në një lecë këtë pastor vendos një pak qep, mbajen i gjatë gjithë natës në brëndësit të veshit, në vetit ati antiflamatorë dhe antibakteriale të qepës do të parandaloni infekcionet. Këtë gjë mund të avrëtetoni duke përdur gjyshetua ja se si i bënin këto lehtësime në kohën e tyre. Ajo mund të lehtësoj gjithashtu edhe problemet që mund të vinë nga djeket në kushin dhe ato të, të djelit. Qepa mund të lehtësojë, djegjet të lehta të lëkurës dhe përshpeton procesin e shërimit pa lëvizje të shpejta. Zbe shenjat e plagve. Me një garzë dhe se një peshqir me qep buloni pjesën ku janë në vrarë dhe kanë nëmbetu shenja. Brenda pakosh, shenja do tjene edhe në zhdukjet të plot. Konsumi qepës në dikonë pozitivisht në organizmin tuaj duke ju mbajtur të mbrojtur edhe nga luatit të ndryshme të virozave që e pët bëjnë lëkurën të duket me shkëlqim dhe janë të mira gjithashtu edhe për shëndetin e flokve. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosë zëvëndësojnë në këshilan nga mjeku juaj o së i kujdesit tuaj shëndetësor. shëndetsor, e nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme masat para prake në ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. uaj. Pas ta dy gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që inform të informohen dhe miqët e tu.